Situata krijuar nga COVID-19 ka riorganizuar punën në institucionet publike, ndërkohë që ka krijuar një mbingarkesë për punonjësit e policisë bashkiake që monitorojnë në teren zbatimin e masave shtrënguese në kuadër të pandemisë. Për Adrian Ed, drejtuesi i këtij institucioni, Vasip Çopa, shpreh se po vihet në zbatim një plan masash, duke dhënë përparësi mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve, të cilët nga dita në ditë po ndërgjegjësohen mbi gjendjen e krijuar. Kreu i policisë bashkiake ndërton një panoramë të plotë të punës së kryer në terren gjatë kësaj periudhe. Policia bashkiake për përballimin e situatës së krijuar nga COVID-19, duke marrë parasysh në zbatim të urdhrave të kryetarit të bashkisë dhe të aktet normative të qeverisë, ka marrë përgjegjësitë e saj në bazë të një planit masat të detyruar, për organizimin e shërbimeve të saj, kryesisht ne jemi të fokusuar në disa drejtime, në tregjet e qytetit, në furat e bugës, ku konsiston në disiplinimin e qytetarëve për të mbajtur rrallën dhe distancën sociale, ndërkohë ne gjatë kësaj periudhe kemi bërë një patrullë e policisë bashkiake, ka qenë me detyrë për të informuar qytetarët me megafon, duke u futur në çdo rrugë të qytetit të Durrësit për të sensibilizuar njerëzit që të zbatojnë urdhrat e autoriteteve shtetërore për të qëndruar në shtëpi. Kjo ka pas impact pozitiv, është pritur mirë nga qytetarët. Duhet thënë se nga dita në ditë qytetarët e Durrësit në përgjithësi shumica e tyre janë ndërgjegjësuar dhe e kanë respektuar urdhët e autoriteteve shtetërore. Ndërkohë, ne gjatë kësaj periudhe jemi ngarkuar dhe me detyra tjera, në sidomos tek tregu agrobujësor, markata, për të bërë dhe atje disiplinimin e të gjithë tregtarëve, por ndërkohë edhe e qytetarëve që bëjnë pazare, ndërkohë bashkia për t'u arë në ndihmë dhe qytetarëve ka marrë masa për hapin dhe të dy tregjeve të tjera, ose më saktë mini tregjeve, njëra është tek stadiumi Niku Dovana dhe tjetra është tek muzeumi i dëshmorëve, për t'i ndarë, për t'i kategorizuar, me fjalë është bërë një ndarje midis tek tregu i madh, është bërë një ndarje me numrat tek dhe numrat qift, ose më saktë ati operojnë rreth 250 tregtarë, një dit do jetë gjysma që i takojnë me numrat tek, një dit gjysme tjetër që i takojnë numrat qift. Kjo për arsye për të mbajtur distancimin nga njëritetit të tregtarëve dhe qytetarët që bënë pazar mos të jenë të grumulluar. Në të njëtën kohë, ne kemi detyruar tregtarët, njëkohësisht dhe qytetarët, që asë një tregtar nuk do të tregtoj produktet ushqimore të fruta apo të perimeve pa u pajisur me maskë dhe doreza. Të njëjtën gjë, kjo vlen edhe për qytetarët që bëjnë pazar. Në tregun agrobujësor nuk lejohen të futen pa u pajisur me maska dhe doreza. Në përgjithësi qytetarët e Durrësit kanë qenë të kënaqur edhe nga shërbimet e policisë bashkiake, por edhe sidomos grupet e të moshuarve që ne jemi gjendur në këto ditë të vështira. Ne në bashkëpunim me drejtorinë sociale, të shërbimit social, ne kemi shpërndar
her pas herë dhe pako për t'i ardhë në ndihmë sa shtrese në nevojë, por në të njëjtën kohë duke i falendëruar që ato respektojnë urdhët e autoriteteve shtetërore për të qëndruar në shtëpi. Ndërkaq, gjatë këtyre ditëve, në hyrje të tregut agrobujqësor të qytetit, është vendosur një tunel dezinfektimi për çdo konsumator që do të futet në këtë mjedis. Para disa ditësh, me iniciativën e bashkisë, bashkia ka në bashkëpunim dhe me administratën e tregut, ka vendosur një tunel dezinfektues që bënd të mundër disinfektimin e qytetarëve që futen për të bërë pazar në treg. Kjo kam pak, edhe kjo impact shumë pozitiv është mirë prit dhe nga qytetarët e Durrësit për të krijuar sigurinë maksimale nga virusi COVID-19. Por, a i zbatojnë regullat e përcaktuara për frenimin e pandemisë COVID-19 qytetarë Durrësak? Kjo ka ardhur nga ditë në ditë në rritje, sensibilizimi ka qenë maksimal. Ndërko, drejtuesi Çopa shprehet se gjatë kësaj periudhe janë vendosur masa administrative për 14 subjekte, kryesisht supermarkete, pasi kanë hedhur mbeturinat jashtë vendeve dhe orareve të përcaktuar. Policia bashkiake gjatë kësaj periudhe është fokusuar edhe tek disa subjekte që hedhin mbeturina jashtë vendeve të përcaktuar dhe jashtë orarit të përcaktuar. Ne kemi monitoruar gjatë gjithë kësaj periudhe subjektet, ndërkohë për abuzuesit kemi marrë dhe masa administrative me gjobë në disa raste. Kreu i policisë bashkiake kërkon zbatimin me korrektësi të masave parandaluese nga ana e qytetarëve durrësak me qëllim frenimin e pandemisë së COVID-19. Apeli im për qytetarët e Durrësit është zbatoni urdhët e autoriteteve shtetërore. Qëndroni në shtëpi, merrni masa kur të dilni për të bërë pazare në supermarkete, në tregje, duke u pajisur me maska dhe doreza, që sille distancimin social.